Sot është 16 vjetori i pavarësisë së Kosovës. Presidentja Vjosa Osmani, kryetari i Kuvendit Lauko Njufca si dhe kryeministri Albin Kurti morën pjesë në ceremoninë ngritjes së flamurit në oborrin e qeverisë së Kosovës. Presidentja Osmani deklaroi se këto 16 vite vendi ka bërë hapa të rëndësishme përpara për të dëshmuar se e meritojnë shtetin dhe se është një vend që kontribon në paqen dhe sigurinë në rajon. Kreu i Kuvendit Konjufca tha se sot është një ditë jo vetëm e festimeve, por edhe reflektimit dhe mirënjohjeve. Ndërsa kryeministri Kurti u shpreh se ky 16 vjetor e gjen Kosovën një vend më të sigurt dhe më të begat. Orët e gjata për deklaratën që vulosi suverenitetin e Kosovës, Rosalba Bej do zhvilloi një vit në festimet e jubileut, një intervistë posaçme kjo me shoqërinë Imanin, kaligrafistin e pavarësisë. Ai sot nuk jeton më. Ne i sillim kujtimet e tij si omazh për trashëgiminë më të veçantë që Kosova shtet fitoi 17 shkurtin në vitin 2008. Imani, përshëndetje. Faleminderit që pranuat këtë intervistë për A2 CNN. Ju faleminderit shumë. Kam kënaqësinë. Si një profesor, si një dizenjator, një piktor, me siguri keni një pasuri veprash për të cilat ndiheni krenar, por padyshim roli ose detyra që u caktua në 17 shkurt të vitit 2008 kur Kosova shpalli pavarësinë, mban një vend veçantë në kujtesën tuaj dhe të Kosovës. Është e vërtet? Po, kjo është e vërtet dhe domethënë shumë njerëz më njohin për këtë arsye. Por unë mendoj që unë gjatë jetës si me kom bo gjëra aq mirë ju e thatë janë shumë fushët e tjere, 12 fushët me cilat janë marë, cilat janë shumë të vështira, janë, dhe me thonë, fushë artistike, shkencore, dhe unë me ato mburën, për arsye se ka 50 vjetë e fundit vetëm mirën bë ato shkrime, por edhe me këto fusha tjera. Por është knaci e madhe që një artist gjatë jetës e ti të këtë rastin, pra, fatlumë, që ti ipet ta kaligrafoj deklaratën e pavarësisë së një shteti, qëfarë është së një, të një kombi, cili është indarë prej trungut, prej Shqipërisë, edhe pas 90 vjetësh në një sundim të një shteti komunist, shovenist, sërb, thot të shlirohet, dhe kjo është një gjarje shumë e madhe. Dhe unë, me të vërtetë, si gjithë shqiptarë, dhe unë jam shumë krenarë. Ishte mbrëmja e 16 shkurtit në Mos Gabohem e vitit 2008, vetëm pak orë përpara se të shpallej pavarësia e Kosovës, kur ju kërkua të skalisni në pergamen një prej deklaratave më të rëndësishme të një kombi. Një emocion i madh, por edhe një sfidë njëkohësisht. A mjaftonte koha, a kishte vështirësi? Po, ka qenë pak e vështirë, për arsye se unë kam menduar që të të kem një javë ditë, por me, dhe më thonë, kaligrafu në pergamen, si zakonisht, se kjo është një tradit nga mesjeta, e cila, dhe më thonë, shkruat, nuk ka në artë, nuk duhet pas kote kufizuar, sepse askush nuk pyetë sa ko ka argju, po që farë kë bërë. Pra ndaj edhe unë pata kërkua dhe prej ishë kryeministrit, thaqi që të mi ipet një avë, dhe të kjetë teksti ma shumë të nështë a një A4, në formatit A4, dhe ta kaligrafoj dhe ta ilustroj, në më thonë, me shëmblesa nga flora, flauna, në më thonë, nga tradita shqiptare, se ne kemi, në më thonë, edhe kemi edhe tekstet tona të shkrua, në pergamen kemi dje që kemi edhe atë, kodekset të ndryshme dhe Beratinusin i cili është i shekullit 6 që ne shqiptare duhet shumë më mbur për atë dhe nuk pata ko për arsye se aty kur më dhani ishin mbi 3 faqe dhe unë shumë shqetësova në A4 formati pra edhe kisha vetëm biku prej ores 9 si shtat ju me 16 dhe të nesër me 17 nora 15 minuta në tre, unë duhet ta kryja këtë detyrë. Kështu që unë nuk pata ko ta ilustroj, por vetëm u desh ta kaligrafoj. Po përse nuk ju dhanë më shumë kohë? Se ka që pa kohë? E, për arsye se kja ishte e dini, dhe me thane, ka qenë problematike, kur dhe të shpale? Duhet të shpale nështë ta disa vite ma herët, por si që ndodhë në politikë, dhe më thonë, diçka ndodhë kur është e shkruar,
që thomin e kur e ka shkru Zoti i madh, edhe është vendosa ditë dhe tekstin, e prita unë, ma dha në gjuhën Shqipe dhe kështë pas disa gabime për arsye se ishë ambasadori Amerikanë në Prishtinë, Kajdanov, zonja Kajdanov, ajo e kishe dorëzuar dhe unë e parë që kishte gabime drejt shkrimore u deshte aty në kompjuter dhe pakës me regulu, jo pakës po u deshte me bo qëfare duhet në gjuhën Shqipe, se dokument i cili është historik dhe nuk do të ketë, se kemi drejtshkrim për fatmirë si gjithë popuj tjerë. Edhe kështu që e rregulluam atë, mandej duhet pa tjetër që ishin dy pjesë të pergamenës, ndiko në ani. Do të thotë ku se pari duhet me u komponuar i gjithë teksti, për arsye se ju nuk mundet me janis, e nëse nuk e keni parapar masin e shkronjave edhe hapsiren, atyre nuk ka këthi mrapa, shkatroni, pra ndaj mu më dërsa dhe disa orë me marrë edhe me shkru kret tekstin, me provu që të komponohet, se nuk ka puna së kur sot në kompjuter, në kemi shumë letë, e marrë formatin, i marrë të më thonë fontin, i thomë how many points, për shama i bëj pikat, për shama i thomë 12 pika, nuk e më ka doale, atyre thëmë i bëj 11, i bëj 10 pika edhe komponoj mirë, me njerë, ndoshta për 5 minuta. E kjo më në nevojitën disa orë. Me që e komponova mirë, atyre fillova shkrimin, dhe nuk isha mbrapa, nuk mund të tërishe, s'kisht e kohë, edhe atyre më deshtë me hinë këtë avanturë, e cila kur nuk më kishtë ndohë në jetën time, se unë e kisha kaligrafur edhe për më herët, të më thonë për personalitetet të mdhaje që vinin në Kosovë edhe para shpadhes e pavarësisë edhe në ish Jugoslavi, se në fillim nuk ishim kompjuter, as printera për shamu, dhe zgjet ashtu, edhe kështu që me gjithate unë isha lumtur që arrita 15 minuta para që të bëjë ora 3 për arsye se godina e qeverisë dhe godina e parlamentit janë shumë afër njëra tjetrës. Edhe atëherë ata erdhën vetëm Blendi Fevziu. Ata erdhën e Gjirunë, edhe është ajo për fat mirë edhe në televizion. Ka është Gjiru edhe për televizion me të domethënë si një shej i përjetshëm. Mirë po, me mu ka qenë djali im, i vogli Agoni, edhe ajo është profesor i dizajnit, edhe kretë kona i ka fotografu. Kështu që na kemi mjaft fotografi nga fillimi, kaligrafimit e deri në fund. A pati ndonjë moment kur menduat se mund të mos se realizonit apo të ishnit dorë? Po, është e vërtet. Diku mas mesnatës, e pash une që ndoshta do të dështoj, sepse ishte teksti i gjatë, është desht me ilon vendet për në nënshkrimin e kryeministrit, presidentit, kryetarit kuvendit edhe 120 nënshkrimet të parlamentarve. Kështu që u deshtu në me i bo dy pjesë pergamenës, me shku tekstet në altë, edhe kurse poshtë me qenë, dhe me thonë, nënshkrimet e këtë në zyrtarve edhe të antarve të parlamentit. Dhe me një moment, unë për i thëmë djallit i Magoni Agon, unë për më duket, do dështoj. Edhe aje më dha, dhe më thonë, më dha një mbështetje shumë fort, jo, tha nuk, kur s'kemi dështu, edhe papës ke dështu, kur edhe kësa i radhe, nuk kemi liju me dështu. Edhe fillum në pakës me tempon, ma të shpejt me shkru tekstin, që të arri me ko, por unë fillova ma të parimin latin, dhe më thonë që thëtë festina e lente, ngutu nga dalë, gjithon nga dalë, kështu që ne undeshtem, mirë po dalot në atë pergamenin e dytë atje, po ta shikojmë sot, dhe më thonë dalot që pak teksti ka qenë pakës ma i shpejt. Mirë po kështu e ka jeta, kështu e ka arti. Si një profesionist i artit, mendoj se jeni edhe shumë detajist. Si u zhdukur deklarata e pavarësisë kur ja kanë dhënë, a ishte e duhura në përmbajtje dhe në formë? E, po ajo ishte në vërtet shumë e gjatë, edhe fatkeqësisht dhe me thonë nuk është leju që të bëhet nga vetë shqiptarët, nga shkenstarët shqiptarë, po dije që jemi në protektoratë, po jo edhe norma që bashkëpunoj me ta, mirë po aty ka frazat të ndryshme të cilja në panevojshme, ajtes ka mujtë me qenë,
deri në një faqe, dhe më thonë, dy faqet e tjera kanë mujtë thjesht me u hjek edhe mos me e prish asgjë. Thashë, mu më kushlon diqka, se unë e kam deklaratë një kopje deklaratës pavarësisë të Shtetëve Bashkuara të Amerikës, edhe ata e kanë shumë me, vetëm me tekste, ose shumë me vetëm me zezë, dhe tipi i shkronjave që kanë përdorë ata, është një skript, edhe unë për me përdorë një tekst me që nuk kisha kohë, atëherë më ranë me në formula pagëzimit, e cilë është i shkruar me tekstin, dhe më thonë, italik, që është i pjertë. Edhe italiku është subtil, është ka dinamikë, e ka pjersinë vetë, edhe mund shruhet shpejta. Dhe unë u përsaktova, thashë, ta lidhi me të raditin tonë, dhe më thonë, kur dhe më thonë, Parengjulli e ka shkruat e Nikol Jorga e pa gjithë atë tekst, apo jo? Edhe mendoj që veprova mirë dhe çdo gjë ishte funksionale. Edhe pse estetikisht, dhe më thonë, çdo vepër duhet, sidomos këto deklaratat, vlerën kryesore e kanë të tjenë historike, vlerën historike, edhe dyta tjetë edhe estetike. Në këtë rast, vlera historike është jashtëzakonshme, estetike mund diskutohet. Për arsye se nuk kam pas kohë me punuar atë çfarë duan, çfarë kam dësh. Por për ju tregoj edhe diçka. Një mikë im prej Shqipërisë e ka një vjet më shumë që më thotë, ma shkruani, ma kaligrafoni një deklaratë, do t'ju paguaj sa të doni. Nuk më interesojnë në shkrimet, vetëm bëreni ashtu çfarë keni menduar. Dhe besoj ku shlirohen bakës, do të provoj me e boa dhate. Zotin Imani, jo vetëm për rolin që patët, për kontributit që dhatë në ditën e madhe të Kosovës si shteti më i ri, por edhe si një qytetar i thjesht, e keni përjetuar me emocion të madha të ditë të kësa dëgjonit Zotin Thaçi që lexonte deklaratën që e shpalli Kosovën shtetë të lirë dhe sovran. Me siguri që keni përjetuar ose keni projektuar një vizion se si do të ishte Kosova si shteti pavarur. A i ngjan Kosova sot ati vizioni që projektuat atë ditë? Po, është vërtet, keni plësisht drejtë, dhe më thonë, unë shumë e takojnë njerës, prej njerës që tha që ju ma të thjerë, që të tarë të dërit ata intelektual, dhe shumë të dojnë të dorë që t'i ljumë tëmë, se e ke boni vunë, je hinë me pavdekësi, e kështu gjëra tjera. Por ka dhe njerës thjerës, për shamull, kur unë shkoj me larë makinën time, dhe i pasu, si thotë, jo, nuk dënë me martë hola. Shka në pytje e 2-3 euro, apo jo. Edhe unë në thomë, jo, pa tjetër duhet. Edhe ata në pysin në zbet, a profesor, mos jeni pendu, a po shkon mirë situata në basë. Këto gjithë këtë dileme kanë, por momentin, kur shpallet dishka, ajo është një entuziasm dhe nuk me ndohet më thellë. Për të krijuar dishka, është shumë ma letë se sa për të vazhduar atë. E kështu që, na kemi shumë probleme, shumë të më thonë sfidat e cilat duhet me i përbalu, por jam i sigur që janë bo përparime shumë të mëdhaja, si në Shqipëri, si në Kosovë, sa që ne kemi zonë hapin, s'paku me këto shtetet e Balkanit, se kemi qenë shumë vonë, ne Shqiptarët të fundit jemi pushtuar nga Turqit, nga Osmanët. Por, për fatë keshë edhe të fundit e kemi fituar pavarësinë. Shqipëria 12, në kushtetet Balkanike, Greqia, Serbia, Malizi, mëndej Bulgaria i kanë fitu shumë a herët së na. Mirë po, ne me qka duhet të mburemi, e kemi zanë hapin. Edhe sot mendoj që duhet jemi të lumëtur. Kemi arritje të jashtëzakonshme në gjitha fushat. Edhe në diaspor njërësan që përshkojnë pa rrisin nivellet të jashtëzakonshme, si femrat tona, vajzat tona, të cilat janë shumë të fuqishme, të cilat gjatë historisë kanë tregu, ato e kanë bo kombin shqiptarë, ato janë sakrifiku ma shumë ti. Dhe me gjithë atë në duhet të jemi të luftuar, por pa tjetër duhet të luftojmë që gjërat shkojnë shumë ma mirë. Dhe atë sindromin që ne jemi armiku vetë shqiptarit, jemi armiku maj madhë i shqiptaris, këtë sindrom duhet flakur sa më shpet,
praktisur dhe unë përmendoj që kjo ka fillu dhe shqiptarët normal ju kanë kthyer vetë vetes dhe kështu dhe mendoj që ky shekull, domethënë ky mijë vjeçar do të jetë i shqiptarëve. Zotin Imani, shumë faleminderit për intervistën. Ju faleminderit shumë.